Komisioni për sëmundjen ngjitës e pas shqyrtimit të gjendjes momentale epidemiologjike në mbledhjen e sotme, vendosi të mos ketë masa të reja restriktive si mbrojtje nga koronavirusi në Maqedoninë e Veriut. Por institucionet shëndetësore nuk e përjashtojnë mundësinë e shpërsimeve të masave kundër COVID-19, në qoftë se është e nevojshme. Sot pas prezantimit të situatës epidemiologjike nga ana e kryetarit të komisionit, Zharko Karagjovski, nuk është diskutuar për masat e reja dhe është konstatuar se fokusi kryesor shtetror duhet të vendoset në imunizimin e popullsisë. Edhe më tej lejohen dasma në ambiente të hapura dhe të mbyllura, ndërsa maska mbrojtëse mbahet vetëm në ambiente të mbyllura. Nuk do të kërkohet test PCR për të gjithë që hyjnë në shtet nga shtetet me rrezik të lartë, ku lloji Delta i virusit përhapet shpejt. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se komisioni ka konstatuar se rritja e lehtë e rasteve pozitive në Shkup dhe Tetov ka ndodhur për shkak të arhingjeve familjare në ambiente të mbyllura. Sipas analizave në Tetov, përhapja e virusit është për shkak të mos respektimit të protokolleve dhe rekomandimeve gjatë organizimit të ahengjeve familjare dhe festave të tjera në ambiente të mbyllura. Autoritetet shëndetësore shtojnë se edhe për kundër rasteve aktive dhe pozitive nga të testuarit, gjendja në vendin tonë është stabile dhe në për spitale nuk ka presion nga pacientët e hospitalizuar. Autoritetit i bëjnë thirrje qytetarëve që të respektojnë rekomandimet dhe të vaksinohen sa më shumë.